Tea Trifoni ka dhënë sot një intervistë ku ka reaguar në lidhje me disa deklarata që bën së fundmi finalistët e Big Brother VIP për të. Në një lojë me pyetje të organizuar në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, banorët u pyetën se cilat nga personat nuk i pëlqejnë. Përgjigja e Luizit ishte menjëhershme pasi tha emrin e saj, madje i quajti edhe antipatike. Sa i përket deklaratave të Luizit kundrejt Tefit, e cila sipas tij ka dalë nga një reality show ku në fokus janë mashtrimet, si e komenton Tea këtë? Luizi e quajti shablon të pamoralshme Efin me deklaratat që bëri, nuk e ka mbështetur Efin në lojën e saj, por me deklaratat që bëri Luizi kundrejt saj nuk më pëlqyen. Publiku e mori sikur mbrojtja e misionin përputhen, por jo, unë mbrojta Efin. Më duk hipokrizi e madhe, po quan të pamoralshme vajza që shkojnë në këto emisione, kur gruaja e tij e ardhshme ka bërë të njëjtën gjë. Unë thjesht thashë që nuk ka asgjë të keq që të marrësh pjesë në këto formate. Nuk të bën të pamoralshme fakti që del në televizion. Por për publikun shqiptar, nëse futesh në këto emisione, kategorikisht je e tillë.